sa 5% që i pa diskutim. është edhe më dhe mënyrë e kjozodit që krezi për të kamufluar atë që qëfar është e diskutuar prej mua e shtështë e në rritës e të, të shmimit e energjisë elektrike. Ndo është ta mund të jetë një mënyrë, pa të që shikon në situata ku në energjia po blijet me të shmime 3-4 fish, Në të lartë, anë të, të rejgjë, pa tjetër shë gjdo kush do, do shikonte një mundësi se si ta shpërndante këtë, këtë barë të, të kësa energjia. Por, mendoj se duhet të shikuar në një pak më fëtot kjo histori, jo në vrullin e krizës dhe të momentit dhe të mm -hmm. aktual, por duhet parë një politikë më fëtot, më, më mirë gjykushme. Për shkak se mendoj që kjo rëndon do shta atë shtresën e mesme të konsumatorve. Analizojnë pak më gjërësi, qëfar efekti si efekt në këndëvështërimin të uaj një vendimi t'il, i parë fëtot, si kundër si ju thoni? Po mendoj ndoj që do duhet shive dhe do shive të fëtot, sepse tani nuk është energjia, qëmi e energjis nuk vendosëm me deklarata, dhe ato duhet kalojnë në përmjetë pikës farë e jenë energjisë, është a që vendosë merë një vendim nëse duhet, apo në bazë në këndvështrimin ton, në fakt me qëfar kemi parë, ka qënë i fundit që ka folu, dhe të tishtë e i parë, në fakt, në fakt, të tjetë i parë dhe i fundit, së është gjykata e energjisë elektrike. Pra mm -hmm. të merën vendime, po themi në këtë ras për të saktuar tarifa të, të shmimet në tregjet të reguluar, sëpse këtu po flasin për një treg të reguluar dhe një treg të liberalizuar në konteksin se qëfar pra duhet parë në rrath parë që a do jetë dhe a, a do e marë i erë në vendim, sepse një vendim i fundit, i pak ditëve më parë në erë, ka, një tarifat, ka, ka tarifat e energjisë të miratura që janë aktuale në fuqi, pra, dhe ka miratuar diri në, në djetëtor të 2012, mm -hmm. pra do të thotë që për erë nuk kapset ketë ndryshimet shmimesh për këta konsumatorë. Duhet parë qëfar argumentës do përdori në këtë rast ministria apo, apo shfëndarës i energjisë, për të kërkuar këtë loj rritja bundarit kësaj fashe